se na lojme të mërë i bojmë vete. Ol se na lojme të mërë i bojmë vete. O prej kësaj pune, jam mërzit fort jam mërzit që nja dy ditë jam anaj ka dugazini, drenice ka marrut marrë Kosovën ka gjysën e Kosovës e ka marrë edhe valoj baca diti se qërë ka herja kem nisë me thonë o mos e prish në marrë malin o mos e prish në marrë natyren o mos e na imi ata që e mojmë që kjo popullat ma e kem zvesh me malie me krejt tash nuk ka ku na lëtujt vish si të niset e bën një farë proc këtë vogële të hen ju e ku të bëhet krejt lëmë ma e valoj me të kalzu marrë kujshi po të kalzoj drejt që kuru afrova qëfar të afrumi po i ku një 20-30 metra lërë pej lumar dhe që shkoj kja jo të peja aty se e mor gjysën e pejës po valoj hini brav qërët e basenat hini edhe një sneqe hini atje po të kalzoj drejt jam bëhet zerët skendera i ka shkunda me shkabo pas kanë shu ani marrë në ashtë, nuk fola kur zhjo që s'duhet, hajde, ani mirë bëllë. Mirë rama të zake edhe të zake. Mirë se ardhët në kanalë këtu me bacin edhe me muhe. Pas një vikendi, ndoshta kini kalu mirë, edhe pas, ti që shkallove për vikend? E marrë, qështë dhe, të zake, s'ka të? Të zake edhe të zake. Ka marrë ashtë të marrë bacalok, batuj, qështë marrë, më këjshivë, Allah vështë du fërët edhe që pëtë tëmë. Kom rritë në prejnë, qëtu veç pëtë kalëzaj drejtë, qëtu fjallë nuk folën. Me nëru popullatën, mirë mrama popullatë, të kjo me bacin qëtu, përmunohemi do lojme, do senë, do shka përbojnë vakine për Kosovë. Kur që si për shëndetje s'kom pashme. Ma ndere ma i mamë, në unë i ka thonë i kom kejtë si motë rrallë vazni. Kur ti ka në unë a si motë rrallë vazni, unë i kom te zake dhe te zake. Mirë mrama. O, Allah, ani ku ti pëtin ma mirë, ma fel. Qërë unë e këjshi, për të kalëzaj drejt në ashtakin një edhe ti, unë jënë po bukur i vyjmë. Ja po, di. Unë, kër jënë bo që si sen është liga në për vene, në për Kosovë, qëtu se unë e jashtë Kosovës jëmë dalë, ati nuk jëmë dalë, që s'ko pasku me shku, po kër jënë bo sen e të liga, si aty, baca a shku për 5 dakika aty. Edhe që tash jëmë dalë në teren. Po e valoj, burë dhe forsht, jëmë gëzu edhe më ka ardhë mirë, edhe këm dit që është pisë mirë për ati fete ja jodhen. Kër të bo letre këtë dalë, tja kishë pa njësë në drenicë, kohë, të babave u zateta, që atje me to. Ka dalë e të kalëzon këjshijas, hop, të kalëzon baca veç 2 dakika, po qka pa mërdhesh? Pas pa bazajnave, pasar, hajtë. Edhe është tarë për bacalok me ato qizme të plastikit, që kur të nërë. Po e parë, qizme të ingu. Qizme të ingu, pa shtikla, pa kur gjotë të bolë dhe trik. Edhe qërë, ja u ku marri nati do gazetarve, do që shtu pimsyn, do kërë, si pishojnë ati fetin e ashimin, jyrësh lullën të goja, po shka marrë... Ka dalë tonat mikrofon gojës ishtë njët? Po, po, ka dalë, pu për t'ju afrun, than, qka ta mërmenja, than, për këto ujna, për këto, than, a du t'u dalim nim, që shtu e ngova me vesh mi e pava me sytë mi, që në tren bërë. Edhe, tha, unë, tha, jam, tha, interesu me, tha, se krejt populatin njësoj e kom, se vetën edhe për në lepësavese, atje kish marrujt, edhe atje do vema, kish marrujt. Thanë, atje, thau, krejt, populli Kosovës, me kufi, tha, është, unë jam e Kosovës, ata e në të mitë. Tha, po, a do më shku atje, ja, po, unë i kjovë, dhe e mërzit. Për me edhe, jo? Ja, e mërzit e me... Po, a më zvetë një gjithë shka? Nuk ke bashkë gjithë shka, se nuk ka dërë, mi thonë, a do me dalë për të ura, a do me dalë, nuk ka marrë. Pa, ja, disë shu i dhënu, ja, u boni flogë, për të u largu. Si, si jam mërë veshit. Edhe që i kështë dytë tonë, që veqë edhe një 2-3 fjallë që ti e kuj vogël, a man, Allah ilë. Pa, faj, mojnë. Po, unë valoj ma shumë këmëndaj shpiti uve, se shpiti. Allah ilë atë ju kalzoj batë. Po, valoj. Gërni, që unë kërë jem kuj vogël, jem kuj një farë për shpirike, dhe? Edhe gjithë këmë pasë qef me netë në odat burra. Po, sa erë hesha ma pëshin këta burra, që veqen të ilë jashtë.
veç cu boc, ce mă bec, hai de pe boc, ce zi mai când gata, așa, ele, gjithëm ka dorsh, gjithëm ka dorsh. Allah e kum dorsh të djallin tam, për t'kallëzaj drejt se o kolë si gjithë, o kolë si gjithë, edhe si e bëjsh, hai de pe boc, sa këtë ngu, vrapik, edhe mdoj, a mdojsh edhe ti? Po bëj, dojsh a bile nun, a thaj kish Allah bosh si boc. E, mërë bacalok, qërë se për thëm, ku ju më konën në ato ditë e mija, se tash për duhet njeri me forë, dishka se unë kesh mërzit që të 2-3 dit, po e di që Kosova është e fort ekonomikisht, është e fort, kështu e zhvillung me e mbulon këtu do me fili, e di që i mbulon, se edhe prezidentja tha, unë e tha, i mbuloj, tha. Po, po, po. Një shko më bile, se... A, po, a ki të shku ma? Po, bre, bacë internet, po, plan. Mara burri dhe u ledzo ma jërë. Që bacë, po, thot, president Ratifet e Jajoga sot për shtunën ka vizituar të komunat të cilet janë prekur nga vërshimit e fundit dhe u njoftua për dëmet e shkaktuara. Fillimisht Jajoga ka vizituar komunën e Skënderajt, pastaj ka vazhduar në Llaushe, Açareve, Merenë. Duka gjeni, po, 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 pa u bata. Plumt ati fete, plumt në najem, se s'pas ke pas faj, se gjithë ka thonë ati fete amirë. Mara me thonë, mara po une pava, mara po e bunë, bata ka kalëzuta në ajerët, pa jo është dhe akës e shkocit, po kush në dyhet, viq, pa, që të shgjoni e që ka din mundet me bo, që ka din kjo bënë edhe bënë nërshëm. Bac, ka zonë diska që më thëshë ti, diska rrima ja po hypë 11, ja po hypë 13, ja po hypë 30%. Pa i pasha zotën, bëllkes ja nise kësaj ti mu abeti, se s'po du me ni. Po që është marë e thanë edhe 13% me shtrajtu rrima? Ja, ta thanë edhe 50% me ngu të gëndigo. Ja, 50%, ja. Mas, babra 50% me s'fal havasë. 30 kam thonë. Pa, jo, bras 30, po thanë pe 11, 11, 12 edhe 13%. 13%, pa, ai, mara, baca, lok, ai. Valoj, be, bac, as 11, as 12, as 13, hec kish me hy. Kush? Qështu ka thonë, ministri për zhvillim ekonomik, Besim Beçaj. Ai, ti shkru ma? Po, bac, e kom shkru, me se qëtoj, men pikreje, dojshë me mi qikë me hy. Jo, bra, po pejtutve, kom bra, se na mëte në zhëtë vila, i lam dur. Ja, s'ko mu tu, që ndoj. Ministri i zhvillimit ekonomik, Besim Beçaj, gjatë një konference për media, ka thonë se nuk do të ketë rritje të çmimeve të energjisë elektrike. A i përjashtoj mundësine ngritjes të tarifave të energjisë elektrike pasi qeveria ka hek qurë dorë nga fitimit e soja. Për nëngi? A e din pëse dhe për që lëkë qërë? Tu të nësanë zë din ju të rritë. Po s'po din? Ti ku ishi din, unë e për të ju din. Po tu të në ju të rritë se... A e din shka ka bëhet tu për që lëkë? Njerë e heke në tërben gjukën, zi ja ka një ka lo ajo, vis ja kanë përmenë, me arrete neqen. A dalë, po do me arrete neqen. Edhe prej aty të është që shka bon vaki. Kur jënë zjedhin në Kosovë për bëtë? Ka shtatorit i kur. Aj, me që mi jo është më thotë që, qërë, po përshka kë zjedhin marë nuk e rritë rrymën në thotë që unë du mi hek të taksat që qeverisë këto e këto, se me bo mi rritë rrymën që tash edhe që shemi dhënu me faktura, votë kush si qëtë mu. Pa jo i me që ma... Gëje bëtësin se bëtësi i di punë. Marë, abë din bëtësa jo, po edhe unë e që shë vetëm, unë du mu zatet me të jë. I thomë nënës. Marë së pëmë lëngë ta për të parollat më zatet me të, se unë kështë me nga tri fjalli, pa mëni me të, ajtë ti. Edhe pas ka thonë edhe dishka Besim Beçaj. Pra ndaj, i kisha lutër të gjithë ata të cilët kanë manipuluar me qmimin energjisë elektrike që do të ketë rritje. 11%, 13% edhe 30%. Ky nuk është fakt dhe kjo nuk është e vërtet. Pra, nuk do të ketë rritje të... Sepse, qeveria ka marë obligim që fitimit e sojat, të cilat janë prezentuar në fatura dhe rritjet e çmimeve të energjisë elektrike të mos i zbatoj bacë. He, din bacë, krejt bacë ati ka zërë. Une qërë pa folë këta mirë e di, pa i s'gjoj ku folë nga të ma që është edhe që ti besimit me arrete ne që në dhe bëllë pëndhimit. Ka zërë i drejtë, sa kisë djallë është, është djallë i meqë, është djallë këkrash, po nuk kanë këndë mi hekti të lëkonë. Hashimi, kur t'i vjen e sopi, edhe i qëtë, dhe arben gjuka, bre, duli shkreti, dhe o moni, bre, se kem bo këta, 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 edhe kjo besimi tash ko ka dalë në emën qeverisë me forë. Po, po, se qeveria bol ka bo që tash mo, po na i e fitimi s'ka nevojë. Ja, ja, po, po, dhe kam e në animu qeveria jona, në imi qeverisë, po, bre, ajtë ti, e pas kanë sus, a ki në i lajnë? Ka, ka, ba, që edhe në i lajnë. Në valoj. Au, bas, ko kam një farë grupi qëto. Që pas, po, thot edhe 14 vjetë pas luftës, nuk është bon që të evidentohen dëmet e bomba. Qushka aktuan nga lufta, bashkë me përjetimin që pësuan viktimat e saj, pavarësisht se a janë shqiptarë sërbë, apo do një etnije tjetër. Ka thonë Hajreddin Kuqi. Une mësha mora vesh, se nuk më di kjo djali, bëllë s'kiftyrë është djali meqëm është, po une përsa mora vesh, une ma i popullatë në rume,
Ajo din kuqi pas ka thonë me kokanën marveshe me na i pagu domet që na u kanë bon Kosovë. Jo, hajde dini me na pagu, pa Serbia mi pagu domet. Pa ka dalë marrë se na me Serbi, se Serbia s'lan gjumë, o ba cëllëk, nuk pagu në gjumë. S'lan o ba cëllëk? Pa që pa pun deshta me thonë. E, urë dënë që ta ka kolë ty kush e lonë? Urë deshta me thonë edhe ajo dini që më surrenin atë punë hisë, po këta i kanë mytë gjindën e si mi ka gjojmë kërku marë të shdukunit e jo domet. Po mirë me i kërku, mirë me i lypë, mirë me i shtin letër, mirë me jau... Obat, kjo punë o mirë, si kur të nduguj, kur të me shveresit, rap, kur të gjef unë i mujtë, so, a i thaj, tak, të anëzë krytë, edhe na duhet me bon heso, so, krejtë që i kur të fojtë Serbia, tak, me të janëzë krytë. O, marë edhe na që ashtu i me, edhe më dhe bëva që ka thëtë, marë ka thëtë, e veç ka është, na në Kosovë nuk di që ka së bonë Kosovë, asë po kem material me ju thonë Serbisë që kjo bëhet, që kjo bëhet, na kini vrojë, na kini prejë, na kini djekën, edhe baca pra ju ka zënë se nuk është, ej, oj, politike Kosovë, për nuk e marë filozofi, mi ju thonë Serbisë, se e dinë dhe Serbia shë kanë bëhet, për mi ju thonë Evropë, si një që 15 vjetë janë në Kosovë, krejtë bëhet e në Kosovë, ata e dinë ma mija, për nësë kemë pas shpi marë pa djekë në Kosovë, shkëleba dhe mu Prishtinën qëtu, bilen Prishtinën qëtu, nuk e në bëjë farhausi, sa mujtë që 100 letra në përdyrë, pronë private, jam ja, pronë private, se që në djekë, që në djekë të shpiva, një dhe ma vonë kalzëm, për përdu me të kalzu unë e ty për para. Ska pas shpi që së kone djekëne, zdi ku, me qëtorë rëmarë kemë nëjtë. Po hëtë që ta shi ka ardhë vokë ti, bacë. Ajde marë i shollë. Mi tokë parë. Ani, bacë në lakë. Bacë, pas ka folë pak edhe për traktatin e paqës në dështë shtërore e Kosovë-Sërbi. Kjo hajde dini. Që që pëthot? A i ka insistuar se traktatin e paqës në dërshë shtetërore Kosovë-Sërbi për mes të cilit ka thënë se do të rregulloheshin marrëdhënjet në dërshë shtetërore që do të përfshinte edhe kërkim falje nga Serbia, kompenzimin e dëmeve të luftës, si dhe shumë çështje të tjera që kanë të bëjnë me luftën. A një bebat? Valoj, bas, ma mirë me smendi. Se? Valoj, që pa lexon ti, që pa thu, që ka thonë ajë traktatis, që që pa të dvaca. Une po idhnona ka herë fort, po apet nuk du mu idhnu se kjo është politikë. Politikën ka bojnë, ja ka njësë, qëtë tash ja ka njësë, më mësu i shalla marë zëtë mësuhën, se për gjithë ka dalë, mësu pedatë përshë, mësu pedatë fort, se une u pedatë, a pak ulkuna, se po kom qefë me ditë ta politikë. Edhe Erdini, une e di që Erdini e djali me qëm, edhe për të kalëzoj drejtë, mas ju e kjerë u këthuj, apet o ka shkon që ashtu gunja, sa ka mundët. Bipi, se në qërë, deshtem, tham. Që kë njeri nuk ilëshën njerës të mesin me dalë për aty. Nuk u gjojnë mu largu për jashimi, tash me javdo këtë dyja. Asë hajra dini, pa qërë? Këta të mesin, që mojnë nga, troqë. Marra, po s'gu gjojnë, heqë. Asë, pa, thonë kë, ep dërë heqë, s'gu gjojnë me dhonë dërë heqë. Ep i dërë heqë në krytë vetë, i lavdu. Po gjithë duhet mu respektu maj madhe, a keni thonë? Ja, mirë, qërë, ka marrë ullë puna, bre, bacë, krejtë të kjo që ju ka e thëtë, bacë, pa shë zote, kanë marrë ullë se andët, edhe deshtem, nasë deshtem, ja e pavem marrë s'ka u bo, pej këtu i tërë dhe ajo fisnikja dhe u tërë në Prishtinë, najti i gjusë sahati, pej aty të hypin balon visa u pa me aqip me kështë... Eshtë nga? Me hashimin e me atifetin, së ajo në pa, trak të hypë në balon, friu shkojnë Belgrad, dur Nikolici, Dacici, aj. Po s'ka vakta, baca, e duhet me kry pun, tak, tot, tak, atje, tak, tot. Një marë ju ka din baca, përsa, a ka thonë baca që tu, a ju ka thonë baca që na asë nuk vetëm, na asë Serbia. Ma vre, këto janë vesë qështu, i kanë pru letrat, i kanë i disë letrat, ja u kanë lonë tavullin, kanë hecë, tash të bëjnë dërë, të bëjnë të vaturë këtë punë. Ma, sa mu i delja kupi, thët, jo kështu, Jakob Gasniqi, sa mu i delaj tjetëri, thët, jo kështu, kushë o ka i vetë, marë? Në vese. A për tua? Në vese. Kushiti e bukuri mesim kështu, unë ka e nalë, në kutë poli shti. Kapak, në vese. Anë, që në aloj, në, duhet me në vetë, kapak. A për ju, thu? Sash të pjë, thëmë. Alloj, bërë. Sash të lezoj dhe një, po... Ja, bra, kem vakë, bërë, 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 bërë. Tezok dhe tezoke, shkoj me marketing.
Hangin aga si shërbeti omel Si amoreti shpia drilë dhe kalët veni Jo më mirë nuk kak si seli Tanat mirë ati kom veti Jëm produkti këti shteti Me jarana në autobana Blejsa du se kejti kona Kësajtëm zion pashas qatë non Numër një gjithë ko me kon Ti mat mirën në shiove Jëm prej kënej prodhim Kosove Ka dhe drejta pët pëlqen Lyp ku du se m'kish do vene Donë e shmon kur te provane Mame ku gjo nuk kom dron hiq Amoreti Koha term në partneritet me Oricum Group, ekskluzivisht sjell firmat më kualitative europiane. Ofron produkte për ngroje qendrore, si kaldaja me dru naft dhe pelet, bojlera të kombinuar me 5 vite garancion, gypa aloplast, kolektor e të tjerë. Produkte për ujësjellës nga firma Sanipec dhe George Fisher me 30 vite garancion, si dhe MEPA me risin e saj, fontanat për WC me 10 vite garancion. Produkte për kanalizim nga firma Geberit dhe Valsir. Ne ju bëjmë ofertën, jeni ju ata që bëni zgjedhjen. Tashmë me objektin e ri modern tek Ishito Prometi Gjakov. Koatern, partneri juaj për cilësi. Është koha për një universitet më ndryshe, më ndryshe, më ndryshe, më ndryshe. Është koha e juaj. Mobileria Vivere. We are different. Kthim prapë studio me Bacin edhe me mua këtu, mi vazhdu lajmet mi qitë në kanal. Bac, dilën, diçka një far letre e kanë qitë në për gazeta, diçka hitë so mirë. Që ishtë so mirë? Po që so mirë, që ta është të kalëzëj. A, po shkruna? Po shkruna. A, le dhjo, bac, se bashkë po kom qefë, se jem metë edhe pa i një që do se në kapak. Që ata i kom lidhë dhe dilës edhe qëtu mësë kejtë. Hajtë, hajtë, kalëzëmi, hajtë, jera. Përfasus të qeverisë e Kosovës e kanë hedhur poshtë dhe e kanë vlerësuar si jo zyrtare. Projekt marveshën e publikuar të dilin nga e përdiqme Sërbe Blic, si pas të cilës Bashkimi Evropian dhe Prishtina, jam pajtuar në një projekt prej 10 pikash për marveshën dërmjet Prishtinës dhe Belgradit. Ha, baca, lëk, po lajmë ke thonë, po marë se kjo rënë është, marë po kjo rënë, po as 10 pika, as 2 pika, as 4 pika, as sanë, o, qërë, shëqërë që ja u kanë mësu dhe këta të hujtë tash politikën Belgradit Sërbisë, Po qëfar mara po dule në thangë këta, sa i ti mire kia dhe që ashtu ka thonë. Vet pika i mi marrë veshë, ta është Prishtina ka punë ndore, na i mi pajtue, kalëshu pe Prishtina, ato, kullufi. A penini bote? Mas me përmanë. As një pika, as dy pika, as dhe heqe. Jo marrë jo qëfar heqe, as një heqe, as një. Bac, a penjen i farë Daniel Server? Që a penjen Daniel Serverin, që boca e një rafsh që i zetë vjetë pejtë, Pej, 90-ave, si a ka do, veç Kosova, Kosova, që ka me zbo me gishta. Jume veç mi kalëzë që i rëkoteli. Po që ma në që rëkoteli. Po i si a ka do, braniri, me shkrimi, me sene të nga kalëzu, edhe të ju drejtu Evropës, edhe Bocë, edhe Serbisë, e Jugoslavisë, atër. A të kalëzë që ka shkru? O, ko ja ka një, në alë e rëvisë dhe dyqarë, ko ja ka një, s'ky, ko e kanë gjohë Bocë, këto, ko Jugoslavia bashkë. Kur pinxë Bocë, ata shkëto dhe ba mirë, o prish, krejti mi mjetë visë shqiptarë bashkë, hajta. Ajtë lezëma. Qe, po thot, analisti Amerikan, Daniel Server, që këshu kjo jëtë, ka publikuar të delën brëma një artikull në rjetin Peacefair.net, ku ka vlerësuar se projekt marveshja publikuar në Blitz konsiston në planin atisori.
ai ka thënë bas, që kjo marveshje, u shkru një herë anglisht, tani u përkthy sërbesht, tani u ripërkthy anglisht, shto që dreqin fjesën më bërë. Ata pa përkthy heq, po mundohon me shtu fjallën, mës me shtu, atin kur të, kur të ledzojnë, e merë pi gazetarit, e i diz vetë pak, i diz vetë, jo në tri gutë huja, le e marë vëndelaj. Kjo përthot si na që shtoj, më tha, thash, i thash, mi thon, i tha. Edhe i ka pa thon. Edhe i ka pa thon. Po, brëbac, po e din, brëbac, ajko, ajko. I ka do pyqe interesant, kjo i farë, Daniel. A, që ka thon? Ja dhe se, kjo farë mua beti, më tha, thash, i thash, mi thon, e krejt kanë thon, kur kushtë o ka një, këtë mua beti. A, ta, po, ta, në jesh liru, që thash, kom si si mund. Pasha, zotin, pas se si më konë, ka gjatë të tjerë. Hajde, që din, bërë, që e konë si pa qefe, si konë kërka, pak, shtu i voj lorë. Kjo të fatë gjygimin e qojë, që e në mëndesh. Ka thonë, mos, kjo Daniel Cerveri, a mos është publikuar për të testuar reagimin e sërbëve dhe kosovarve, a mos përfason diçka që Prishtina me të vërtet do të pranante, ka pyetur sërbët dhe është përgjigju. Nuk e di, e asë që do të di, sepse asë diplomatët nuk dëshiroj të komentoj në publik statusin e kësaj këti tekstit, kësaj marveshje. Aj, marveshje, në këqyrë, për këtë marveshje me se më fëllë mu. Ja, s'ka marveshje, e rallo. A di kush e din marveshje? A din bra kush e din? Ha. Aj që se ka kurikime në kryja aj Amerikës. Rëbat e amin aj. Rokiri. Që rokiri rëbat? A dalë marë të e mësë më thujti mu cili. Aj që vjenë në kalzoneve shka me bo, e din aj, Amerikan, jo? Edhe pak vetë në Amerikë. Obama, tërte aty pak edhe, Bajdeni marë vëtë sa lëkë që shma qitë. Po kjo rokera reper është. Ja, ja, reper marë rokeri marë aj pa, aj diplomati, nëse mës me apërzime këta që ju më shojnë të nxjerë. Po të tho rokera, i rokera mi bërë të nxjerë. Reper o dhe bon. Qërë, unë s'pa kam dërës, unë pa kam qefë që ti jesh liru pak, besa edhe batë ki pas pak respekt për mua, ta është vjen të i të hek, ajo ka dalë si i nga të me. Jo, jo, vjen të i të largu, nuk dhe bashmarë, krejtë, që shlirohet njëri dikur. Ta është që i di që, po të kalëzoj drejtë edhe dishka. Bajdeni, sonte, në Romë, bacalot, o zatet, me ashim thasin. Une nuk për thamë kur gjumë, veç që i pava dërëm dërë, e të ju marë ngrykë, që atëherë marëm heket mu tuta, heket bas tuta, për baca se ka kurri tut. Pa i Bajdeni, veç i mungën, emni me konë, qështë me janë gjitë marë, me janë gjitë Albert, Bajden Albert, bi botanin kërë. Bac Alberto. Edhe, shka u bua aty për bacalok, u përshëndetën, pa i ka muzatet edhe Nikolici me ta, po i qka dërë. E qëto fjallë që po mi thuti, qëto që pja thu bac, to kanë marë fonë, na nuk kemi bërë ata që mundëm asë mi bo, asë një pik, asë një presje, asë ata, asë ata. Ndoqim në shkurë rëkotel me i në bërë, të bacalo. Po nini, në ne bocin se ko gja fërtit i punë? Që që e ka ju thua, e ka ju thu me kështu prej me avesh? Që e ju thua marë, gëne bocin se e fërtit i punë, te zake dhe te zake. Të lezoj edhe në sen? Ta po, fshahorin, hajtë lezoj. Këti kja është në shkaj? Që që në shkaj? Debat që jësë, nësë në ka shku, dhe shkaj, më ka lezoj edhe njëherë. Fjellu pak, fjellu. Po thot, bac. Po thot, 4 kryetarë të komuna, o jënë të punu anë i, po flenjë kënej. Qërësh? 4 kryetarë të komuna, bac. Po nëjnë, si me thonë, në harë flenjë shpe. Po në marë shpe vetë. Po, arjo, ka gjasi larë. Ja, ma ke bo lom, lalu, jërë, bacala, letëzom e herë, se nuk po di, a, po shkrunë. Po shkrunë, që. Hajtë letëzom e herë, se nuk kem ka muj me të ranë fije, letëzom e herë. Se po, ku 4 kryetarë të komunar që vinë nga Partia Demokratike Kosovës, nuk jetojnë aty ku qeverisë, në bacë. Po ti letëzaj ku shënë ta? Po, marë e përgjusha ti letëzaj. Këta e Nexha Demoku, Sami Lushtoku, Sokol Bashota dhe Shukri Bue. Kanë zgjedhur që të bëjnë gjumi në Prishtinë e ditën të kalojnë në zonat ku e kanë marrë besimin e qytetarve për t'i udhëhequr, shkruan gazeta Tribuna. Nalu, bra, bacë, alo. Ska faj, bacë, heq. Qëre, nalu, jërë se une tash më përmene këtë Demoku. Nexha Demoku. Ashti Glogovci. Po. Sami Lushtoku i Skenderaj. Këtë Bashotën e Klinës. Rambujen, këtë jo ma ramen, po shukri bujen, dëste kam jarën e kam shukri bujen Lipjan. Që të Lipjani s'ka dert natën, s'ka dert marrë, për bu është natë. A valaj, të trigo mu, natë bukullerë, ka shpenzime, ka po,
Po di që se po. Ja vaj edhe s'kan faj. Qërë se s'kan faj. Se një me mirë po bëhet Prishtinë, natën s'kan faj, ata vinë më relaksu. O, drita. Ato ditën pun, një ja doj kryt njerëz. Mora po pi din baca vinë më relaksu, e kanë drita këtu dalin e për shesh e ka i disi sa e ka bon. Jo, drita vallaj veç muzikë po ta plasin. Kan mora. Prishtinë. Mora po shkojmë këtu natën. Oh, oh. Jo, marva. Pa zotin. Po i kanë marrë do vjet. Jo, marrë më shku. Qësh marrë më shku në ato që i bojnë bum e gjithë natën, a? Ja, në rrimo relaxu, baco, bashkë bum, po një fare lakse ato i batë. A se të... O, baco, qërë, me bum e thalo zhoti, valoj robi s'mu i ta nalë, bu zhoti në rujtë, ta dhe bajet e nëllë, për një sën s'ka problem. Qërë se baco, një me, a ne, kejt, asfalt e ka shtru, gjynë Prishtin ka me jetë, pa loqë, e ndo grobë, valoj, a një s'ka dretë, s'ka dretë. Me s'kine faj, një me, O, gojshi, ka dole bre, mos mu merë fort me ta, po këshyre dhe naj lajmë, le dzoma, pa ndje bre, se valoj, qyre, nuk kom dërë, nuk ka dërë të baca, se këta kanë pas Prishtinën të na jërë, ko, ti si rollë, në dalë në asfalt, na jërë, mirë bëllë, tash, si ashko që asfaltit, i hipa atje të mabilit, nëllët, ka asfalt, drita, pa ke pa ma që shobo, ku po shkojmë në aeroport, uaj, mërë, shu, që ata qasaj dhe vinë, ka kanë marë, gjithë, qasaj dhe autoban, ke? O, valoj, meni gafë, shumë, Prishtinë. A kem nëjë lajmë? Po, kem në basë. E i pas ka ndru për dhe këja zyrat. A, lajmë ke dhonë. Po, që më ba lajmë tjetë, për shka ka ndru zyrat? Ka ndru e pas ka ndru zyrat. A, të që për shumë, ku e morë, marë të lajmë sarë, ndrujnë të zyrat. Ka dalë, ve, bapë, që e këta dhe dhe. Partin marë kushion këta, po këta sion lopë, i kanë pas zyrat e veta, pej aeroportit e dektëranin lapë atje. Pej, ku ka ndasht i kanë qitë? Qa, shto? Vdi që ja kanë qitë letrën, është e në zonë, u kry puna. Pa, jo kanë dorë zyra, bat, ku mi majtë në ledhe. Mara, hajtë marrë në gjëma jërë? Yes, aktivistët e lëvizës vetë vendosi organizuan sot një aksion simbolik në lidhje me siç thanë ata zaptimin e institucionet të pavarët të Republikës e Kosovës nga partia në pushtet. Me këtë rast, në rrethujet e bankës qendrore dhe në ato të antësis të privatizimit, vendosën tabelat e zënë PDK. Ja, bat që pas kanë ru zyra, veç ja pas kanë gjitë. Nalë, vërë, bat qalë, nalë, veç për një dy fjallë, unë se dita ku për dhe me dalë. Pa që shto ma... Bes me le gjohë se amë të partive, asë, herë, thak kjo parti, boni kjo parti, tanë në këto parti e njësaj. Dhe me menova që i kanë ru zyra, dhe atë me shku mi abo për haj. Jo, marë, ta unë e kretë të shka tjetër menova, po shëqyrë që s'folë, anaj samë, hajtë mirë bat. Hajtë, se i shkryshin për parën, he, me të kalëzu baca, u ktheva, kur u kthejmë për i luftë, tje, ka tje, ishim pase, u ktheva që të në Prishtinë, ishisha do letra, pronë private, mëse prek. Pronë private, mëse prek. Shkruj ke poshtë aty, emen, nëmen të luftetarve të mëdhaj që kanë liftu për Kosovë, për ase, filon Banesa e filon Fistekit, ju që kesë. Kjo, dhe marë, që shka bo një baca, apo duka që shru, po. U qova ka dole, mora një farë shkumëci. E të marë shpia madrave që është, për tash është ndru e bo shërbime publika, shka është aja që shpesh baca ka përcena, ndaj për piqefi. E kom shkru, ka dole, apo më shek kush, jo, ti kom hi. Pronë private, mëse pe! Që? Rafsh, një mujtë ditë bacalo, kush prek, me dorë nuk e ka, si në bërë ato ishin pronë private. Që të ishin me bo basë tona sajtë? Që të marë që ato ishin me bo vështë, thash hajtë të më bëjë dhe unë dishka të bëjë, dishka që s'ka bo kërë kush. E bona teme, një mujtë ditë maj pasë një në Kosovë, jë më konë. Një mujtë ditë një pasë të nga shpi, hojë më. E, bacë, e. E pa të hupë një mujtë ditë bacë, që aty ko ka konë? Që e për thot, bac, Kosovarëve sa vjene u vështirësohet jeta. Gjdo muaj në trek shtrejtojnë nga një produkt elementar sa që të ardhurat personale nuk imbulojnë shpenzimit e shportet të konsumit të përgjithshëm në Kosovë. Në me thonë, sot hypat legjoni, nesër speci, mas nesër kastraveci. Qërë, edhe dishka se ti në gjehe mirë, speci, pat legjoni, kastraveci, po unë përdu me të kalzu dhe dishka. Në Kosovë, në këtë Kosovë, në martire tonën, që e do mas shumë të në botë. Edhe kretë shqiptarët kanë dhonë, kretë që ka kanë pëj veti e kanë dhonë për këtë Kosovë. E apet është në gjendje mi dhonë, kretë që ka ka për këtë Kosovë. Po përsi jesim qështu për Bacalok, pa punë, pa kur gjohisë, pa samë, e përgjët ditë të ju shtrajtu se andë që
Am thajo ka shtrajtuar. Po, që e bëllë... Po ti nuk guxon, po ani bonet kalzojë ti lexom ato shi. Po nuk guxon bre kush me hi në përqito vetë shërbimet e mdo, në përqito marketet e mdo, nuk po guxon kush me hi se po habitesh, jo nisan, kur po shkon te koca, i la durte. Kur po shkon te koca, gjepat e shkym? Po jo, gjepat e shkym, po merë ma shumë se sa që duhet edhe natën e mija, po duhet mi krytesh. Që bac, e ka marrë një farë shembulli. Po thot në... Në 2010, për 25 artikuj, një qytetar ka parguar 42 euro. Ndërkat, sot, për të njëjtat artikuj, paguen 51 euro. Jo, marë bënarë, për që shë më smush drajtu, pa disa asfalt i është rukë tu, sa sen, sa... Që shë marë më smush drajtu, duhet më shtrajtu, marë sen, me shka me marë u ato. Jo, që shë më shtrajtu, pa. Që shë më shtrajtu, pa me shka me marë, ma... Po t'i djarë. Se ka herbojt nona, po nalë në apet se ty du fërt. Du fërt se t'kom këshit mirë, t'kom qështu për marak edhe me bo me t'idhnu, ty t'u t'na midhnu o shkes. Unë nuk po kom derë, po këtu duhet më shtrajtu senë, se shtetit duhet më idhnu një ratin. Qa ka thonë ajë njëri madha tërë. Me zvet, qa kom bo... Qa ka bo shtetit për të? Joj, qa ka bo me zvet, po qa ki bo ti për shtetit. Po dhe John Kennedy ja ka John Kennedy. John F. Po e zëtë të bëndi e burri me që mi shkonë. Bol. Qa ki bo ti për shtetin e më zvet, po... E bac, një me këto që e rrë funa më shtrejtu. Ska në dhe faj që jo shtrejtu. Që? Pse që tash në asfalt kushtë të më shtrejt. Moshtë mi mjellë sanë. Jo, loj, vish me hilt, me ishpu që oj, sa zalë. Qush ka hilti, të. Sa zalë jo shtru, po e ka po bëta, sa najloni, sa tër papiri. Sa, jo, bo gropa ma dhe jërë me asetë të shishtrë najlona, tëllë papira, zalë, verë mes me hi lakështia, mes me dalë lakështia asfaltit, pa e shpët për gjallë. Bacë. Allah, vje djali mesin. Bënja jërë marketing. Te zoke, këthejmi marketing. Mobileria Vivere. We are different. Është koha për një universitet më ndryshe. Është koha e juaj. Quater në partneritet me Oricon Group, ekskluzivisht sjell firmat më kualitative europiane. Ofron produkte për ngroje qendrore si kaldaja me dru naft dhe pelet, bojlera të kombinuar me 5 vite garancion, gypa Aloplast, kolektor e të tjerë. Produkte për ujësjellës nga firma Sanipec dhe George Fisher me 30 vite garancion, si dhe MEPA me risin e saj, fontanat për WC me 10 vite garancion. Produkte për kanalizim nga firma Geberit dhe Valsir. Ne ju bëjmë ofertën, jeni ju ata që bëni zgjedhjen. Tashmë me objektin e ri modern tek Izhito Prometi Gjakov. Quatern, partneri juaj për cilësi.
Që vjen aga si shërbeti omëll, si amoreti shpia drilët dhe kolët veni. Jo më mirë nuk ka kësi seni, tonat mirë ati kom veti. Jëm produkti këti shtetin me arana, në autobana blejsa du se kejti kona. Kësajt e më gjion pasha qatë non, numër një gjithë ko me kon. Timat mirë në shiove, jëm prej knej prodhim Kosove. Ka dhe drejta për të pëlqen, lyp ku du se më kish do vene. Do në shmon kur të provane, ma me kur gjo nuk këm dronic. Amoreti. E, bas, po du me të kalëzur të shka. Qa? A, vesh më së prej. Ju mërë nuk i dhënë atë bas. A, nëse po du më qenë, shtë. Valoj, qelu bas, e bas atë dhe për. Qelu rrish lire, fëlle, po ti, po koj zhi. Po ti nuk e dinë marë gjithë këmë ditë me dhëpë, e djenë vetëmi. Shlirau, rrish lire, ish me skidat, eq. A, vede o bas, kjo këngëtori agenta Ismaili. Po? Kjo, drilla, drilla. A, u, ajo, ma zoj, ajo, ajo është sakit. Ata dhënë bas a fërë. Qa jo, këngëtoria, bas që tash e kësë gjithë një frajer tri. Qysh? Një frajer tri e kësë gjithë. Po ka bo Gjameti, pa kësë gjithë një frajer tri. Po ku galona tjetërin? Pa qështë të pëthoj se kjo përshperve tjetërin, letit vjetërin. Po qërë me bat se po idhënona, ati ti mirë the mësu prekve, mësu idhënona, po unë po idhënona s'po kam qare. Po qërë bre janis burri ashtu e kësë gjithë një frajer tri. Po këtu po bashketojnë ka 2-3 vjetës, po ka pas një problem. Po qështu në Evropë, demokraci? Pa demokraci e ma i plaqin sytë e balit. Po qërë shumë marë demokraci? Po qërë shumë marë një trullu kështu marë? Pa ani prej të kalzoj. Ajtë marë kalzoj, po kalzoj bat. Bat, këta ketë pëthonë, ke bon frajer, kjo po thot, jo. Ate, edhe, për paramenoj, këta ishin të nejtë me një hotel, a petë pëthonjë ju, vështë nejtë se kjo e menon ish. Menon tona? Jo, me menon të em, gjenë ta menon të vetë. Në mu, nëna em, kalëzoj që gjenë ta menon të vetë, ate. Ka ke mërë na menon të vetë që është ajo, ajo tjetër, ajo tjetër. Puuu, po, ku ishi kajtë mu i nuk e ty që tash. Po, atë vetë më aprekësh? Po, lebra pash zotën, jo menon, nuk ishë menon tonë, valoj. Po, që ka me lypë nëna e me gjenë taj smojli? Më sves, mo, balë, se unë i këtinë e lukë, alkejtë, më sves, mo. A, më batë, më batë. Që jëmë nëse proma që smet, vikëtam duhet me i regullu pak, se ka njëzë më ndalë për i të ishina. Po, vetë më batë zveta? Balë, balë, se i dnona me ty, fërë, vishë du fërë, se i dnona me ty. Pa, ne batë, se s'folë. Vesë atë dishka? Paj valoja, si sanë, asë sonë të nuk e qele gojnë mos, jëmë i dnu me ty. Jëmë i dnu pak, edhe në themë së i dnu, po u i dnu. Ja. Shai pune Wab skava zara vare Wab se i qesi ma wavloj Medin ka e nare Wab se i qesi ma